Që, sa antar je? A? A s'ki familje? 20 frank është ta? 5 euro në Kosovë? Për person, mos bëj gore? Jo, po, që t'ju? A më po një nëni këtu se një sahat ma vënish? A mos se fyrën e kanë këta ma vonë, baca Bili. A, që është një umor me të mirë, a, pa, pa, pa. Unë jo di munin, o baca Bili, se janë të bo muni, pa Se shumë. dhe në Kosovë, E këtu kur na ftojnë, është ndjenjë e veçantë për shkak se diaspora është ajo e cila e mon Kosovën, e mon neve. Do të kemi një program të shkurt humoristik, Mixhabib edhe Martini. Na relaksojnë pak, Allah i shpërbleft që kanë ardhë, e kanë pranu ftesën, na kanë ardhë me na vizitu. Bujrëm, njerë Martini. Selam aleikum xhema, selam aleikum hoxhallarëve krejt të pranishëm. A ka mundësi një duar trokitje shumë të madhe për këta hoxhallarë, për këta presvetarë që i kena shtu? Mos na larë Zoti pa ata kur jorëve. Hoxhallarë, thuni amin se i ka zonë iftari, mos ja shini për të madhe se a? I ka munu shumë qërë. A mos tash jo ka dhez dritën e kuqe pak, jo ka larë pak edhe shera, jo ka ardhë. Prej cilit vend të Kosovës jo kina mas shumë të diasporë? Hajtë Ferizaj i Vitia një herë shëri durnen. A ka të Gjilanit në i kun? A? Veç dy, dy a mo të mirë. Bravo, që ashtu. A ka anej ka rrofshit të Dukagjinit në i kun një herë? Veç një apo ka i Deçanit, po ma kuptohet. Po që. Të Pejës? Tha prej kohit je prej Peje, tha largom Zot prej teje. Ha? Kujt të shutin? Aha, a ke hangër iftar, alo? A jeni të mujtë me ninu, a s'jeni të mujtë me ninu? Allah i ka po, Allah i o pranoft. Inshallah ju jo pranon se pa cpip temit ja, se besoj. Ai veç të ranuni, bigari haqë ashtu. Që çdo thot jam të ninu, shohet e rre gru drek. I rre fmi ditën. Bohet nervoz pak para iftarit, ja nis me shojtë, me përtite, del kopet me kujshije. Për që ashtu ma mirë është mos me ninu hiq, po ju kalzoj drejt. Si pas Habibi jemi mos ninoni. Vish inshallah pak jeni udhëzu edhe jo, se pep qëta hoxhallarë të mirë qëtu. Edhe këta ma ka mishe ishin qëtu. Edhe këta kamajerat vishin me bo hizmet pas pori mishin hoxhallarëve. O, bire mishin ka nasën. Këta kanë se vape pot, se këta i mon se vape i mon. A jeni të shu pare të shpia? Jo. Që ashtu ndohet? Ja më rrëmë zëti ftyrën, jo. Edhe për këtë madhe, thot jo, ta marrë me jo të kalzu lavd. 2 milion franga mi kanë hangër mu në Kosovë. Ha? Veç 2 milion. Se sa të kanë hangër ty? Ha? Ma shumë? A ka naj kush që ka harxhu pare në Kosovë ma shumë se unë e shënë dorën qëtu? Asnja heq. Krejt mi ka hongër një vllai jemi, ma i poshtër, ma shen, ma dallavërgji, ma rrogash, ma dredhagji. Edhe i thot vetit jam naq, thot e kam qafën me rruva. Mama, shka kia i lu? Ha? Po, mos vërtet me të një kushës. E ta di keq farë pisi. A ka mundësi një dorë trokitje për pacën bib teme një herë shumë shtë se... Ja, shumë, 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 shumë. Qërë paca bib, që shtoj presim na gërbeqarët ju që vini pi Kosove. Oh. E qëta janë gërbeqarë, Zoti i rujt, Allah i shpërbleft, Amin. mos me konë qëta shtu. Ha? Dypet kishe arti shtu, dypet kish maru që kjo xhami shtu. Dype, a e po me kushtrimi me vllazën me Ilirin me ata. Po tani? Që kjo gurbet, bacabib, që kjo i ka bo, bacabib. Jo të hongër të pi të flejnë gjumë deri në 12. Inshallah s'janë si ti këta me bo mire me përmen. Se ju hup krejt tani. Se ky që si në letë jo, Ky të habit, më habiti edhe mu, pa ju dhonë selam. Selam aleikum. Ju boft mirë iftari, ishalla, Allahu ma s'pari ma ka pranu mu, tani ju. Që? Po pra, ma s'pari do të më lutë për veti. A më më po një nëni këtu se një sahat ma vënish. A mos se fyrën e kanë ta ma vonë, baca Habib. Ty be une në aeroplan kesh me me hoqën fidejmë. E veta thasha, po në bena me bo iftar në 6 me të Kosovës? Tha pse, thash, po na ma herët e këna lonë syfyrin. Te këtu më tha bën. Kur erdhëm këtu ma muli, e tha prit prit edhe pak. Qysh bëhet? Unë me i myt, prek barkët të isha hasi në Kosovë, masi u po sahati në 7, mas më hangër e rojë. Amo edhe hoxha putot këtë aeroplan edhe baca Bibi jeme putot këtë aeroplan. Ja edhe ma shumë se ky, ja, unë ja. Ky, ja, hoxha ish pak trim. Ky e prishi edhe avdesin baca Bibi. Po ju kallzoj. Pasha zotin shka po tut ke hoxha të aeroplanit, me në rezaro, ju më qëdit. U sare, edhe pa buk, edhe tha jam isht, knena tuta, këtu shashtës. Pre në gjeshtë urt, pre, pre kome, hiq njërit ke, u këqit. Qysh hoxhën e preksha? Ka pak, ka pak. Po, marë mos ti kurse të kjeshin halfi. Pse, more, po njëra në kam? Jaran po s'preket burri, qysh? Qysh mos preket, preksha këtu kështu Aha, aha, kisha po ja preksha po. Ja, unë grus theme ku t'ja preki kom të preki knena, baca Bibi. Oh! Po, ja, kisha. Shyqyr, bre, ani. Allah i lesh po pa karceni këtu në gurbet. Tash sa gurbet, për para u konë se tash të u bo mo. Baca Bib, ma ba halal. Ha. Vesh, a ka mundësi krejt kush është qëtu një dorë trokitje për qëtë flamor qëtu? Ta marrë patriot në luftë u konë. E ti, ti që je kon luft, ti e ki ndrru baca Bib flamurin 2007-ën. Na, na, në diasporë se kena ndrru baca Bib. Na e kena kuq e zi, o, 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 hut, O, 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 i lopi gjatë. a jeni të Shqipënisë a të Kosovës ju botën? Ka edhe të Shqipënisë, ko. Ha? Shqiptar po të kajt jeni. Një me, haj lim me vëj koketi. Daj, daj ku janë lidhë shqiptarët bashkë, edhe në pajtim gjashën, edhe në të tetën, dajmë kanë bo punë të mdhoja. E vërtetë, o. Prit, ku janë Ha. lidhë shqiptarët bashkë, Aha. ha, xhamin flok të reja aty. Kry, një duar trokiqe për juve qëto që jeni qëto. Ja u hongsha zemër. A, që është një umor me të mira, pa, pa, pa. pa. Unë ja u di munin, o baca Bib se janë të bo muni, pa Se dhe na në Kosovë, këkë rrina? Kam përpjet të këshyrë dillin. O, Ka zënë kur të ka thonë dikush puna marrë ty në Kosovë. kur? Se s'kom punu. O, Unë s'punoj me durë, unë punoj me kry. ha, po, po, po. Që shkujtove ti? Që e kusho me punu? Unë me hongër hazër. Me shuron. Qëre? Ha. Ja koli, ish bo najsa. Ja bo koli të njëtën, edhe ai qëndron si ti. Mos kjeshi marrë se krejt jeni siguronin që shehoni ronë që Jo, a jeni me mu? Unë nuk thash për këta, thash për ty. A jeni me mu? A jeni me këtë budallën, me këtë rrugashin këtu? Me ti. Ha? Ta hongë O? Botën e mi, e ju që a jeni me këta me mu? Krejt me social, kuki si baca Bibi jeni. Qëre njëri që punon? Qëre? A po për shije, Ha? kravat kuqe, na të këshyri durt. Durt, jo, po. Jo, po shumë. Se janë dur ato që punojnë. I pas ka durt pamuk, O, ka punu me mak, do baca Bibi. Tash ka kush punon për ta. o, Pasha zotë, po. na ashta, na ashta i sholla. A po qëni pare në Kosovë? Krejt, Ha? krejt, krejt. Mos thuj jo. Ke çka keni me qu pare të familja, i bini sonte të une, unë ka të shkoj, ja u jap krejt, ama ma shkruni aty. Ku në kom ja qua, u kry. Se vallaj, kush ke në Kosovë, kahre ju bëj. Këtë ju kallzoj që ishi bo të rreca. Ta ma qarë. Ky është bo... Shkoj me kerrën. Jo, mos tani. Ky është bo m'ja dhon litrat edhe me punu s'punon budalla. Që ka kush m'i dhon litrat që tash dhe çdo ditë, mledhni që ku i keni. Po, more edhe zeqatin e marr. Ha? Edhe litrat edhe zeqatin. Zeqati këto, këto na pagujmë shumë pa cabib. E, vallahi, që ta jo marrë dhe me. Se ka hyp dukati pa cabib që tash Ka hyp hekri. Në qoftë se s'i keni dhonë vitrat, a p'i jepni bacit bëni sevap, ma sevap, se me mu. Me kërkon s'bëni. Ja u di mirë, Ja, se me- lutna për juve. Si me kon t'i gjujt n'bërllok, është m'i m'i dhon pare pa cabib, po jo kallzoj. O, pa cabib. A me nëni dhe ju qështu da? A? A, po a jo? A një gjëni për qepa, birë mi. Ha, O, pa cabib. mora me vjerë, nuk ka mora me li. O, të kam dhonë une. E për ti, Une të kam mojtë se të kam vllat nonë. e për ti, që? Që sa antar je? A? A s'ki familje? 20 frank është ta? 5 euro në Kosovë? Për person, mos bëj gore? Jo, po, që t'jo? Po 20 frank nga kur falë mos kofsha? Jo, Ajo, po. ajo thash se se o ditë për njerë. 200 e për pjetë, falemineri thamë. Ashtë këto në 200. Jo, po shumë. Me të dhonë një shirajetin për njerë. Jo, shtrajtë, po qa që është, a? Me të dhonë ka 100 frank. Ajo o ditë për njerë. Jo, hiq. Ki edhe fukara asë. O, kjo, kjo, falë shprej, kjo është mot. Se ja i kam shu, ja i kam dhonë, ama din për njerë që ti kam shu 2000 franka të këtiri ishtash në Kosovë. A, no, më ne ke po. 2000 franka. Ka hypë mëre, ka hypë mëre, hekri, ka hypë më i shpenzimet, mos ka 2000 franka se kur gjatë, që vetë e hoqë të kalzë. A hoqë? Vëllaj, a, bare, bacë, bare, bacë. Qëre, krejt e kanë ka një vlla që shtu në Kosovë si unë. A keni edhe ju të porë zotë ka njerë si? A? Vëllaj, lumë t'ju që i keni e runi e këshirni se mos më kona në Kosovë ty, be s'keni shka me lipa që. A? Po më mirë vllave se po gjënoke, o jaran. Jo me na shkry, po me të na mjel janë, të na mjel. Pasha zotë, po. Ja, ndoshta ky, ky është i atij menimit, thot, ma mirë minimu po gjënokit se vllavit ta merë hisën. Hiç s'ku ke, fukara tu ka ke bocë. Qëre, pa capim, bajanokin tem. Qu bojë herë, të letë shohim. Qëre që kjo bojë janë. Po the, po the, që ashtë. Po, ka dalë se këtë të sharru. Po ta hoqë. Bojë, po ta hoqë. Haj, me det, haj. A po uqesh në prehen, bojë, uqesh në prehen. Po, që uqe, që ashtë. Bojë, bojë, bojë. Haj, me det, haj. Qëre, pa capim. Ka ka. Dashnia për bojën. Morë spjurje. Nuk kam, nuk kam ngu më hongër iftar pa hongër bojë mas mori. Qëre. Dhe në kur më ka puth mu mas mronë. A nonën e veta, vetne, vetne. A ty të puthsh, a gjenazet puthsh, ajo. Shka me të puth ty? Shmu bën mëre që ta këshyri shtijën, në i lë. Se dhe shpi? Shtijën tonë. Të e këshyrë me pare, më jam të të pagu. Po ma mirë mu se e të huj, të vjellë. A të ka hup në i sen. Mashina barit, kosa barit, më ka hup. Ato e kom qu të mjeshtri, alo se kanë resë. Se u prish. Që 3 vjet, më ka hup mashina barit që ka lonë bajanokit, tem jo këtina, një tjetër e kam në Kosovë. E më ka detyru me shku mi thonë bajanokit, kthema kosën e barit. E jam idhnu me bojën, jam idhnu se bet. A me me 200 franka t'ja jap se qa që bën? Ma shumë bën. Ja, po e s'mos mi pare, unë e lopi. O, Shka është për bojën, unë deri 1 milion unë e paguj. Po të kallzoj. Edhe këta i ki krejt i dojnë bajanok ma shumë se unë, po të kallzoj. Edhe krejt janë kom deti me bajanok, po të kallzoj. po zotin shka ju kanë lanë natë kështu. A bën më më kallzu? Qysh bërë pas shumica me vllos po folni me bajanak po shkoni në deti? A? Se ti të shka unë tash një, o, bacabib. Jo, a? Pa shku në deti me bojën, e me ja ly shpinën me vaj bojës. E me ja fërku mirë, e mirë, e mi thonë ktheu për mys, e me t'i hika barki bojës, e me dalë në rreze dillit me bojën, e me të ble rrosh në plazh, e me hongër një kokër boja, një kokër one. E mi marrë sokat një sok me marrë. Qysh po thu? Veç pak. Mos më përmen baldëskën, ej! Mos më përmen per. Qysh tha Allah ile? Po të të kameliun. Po thot... Bogjanokin po thot e nxjeshi, baldeskën e limoj. Qysh të tha? Vallaj qysh të tha? Nuk ka der. Jo, jo. Nuk ka der. Jo, për sebep e ki? Jo, po kush është? Ka në Jo, kisa. ani, ani, baldeskën. Po dhe? Ani, ani, lëmë t'ju, valla. Ja, ja. Lëmë t'ju, keni rëshit kejt. Ja, po ca vi po puna gërbetit. I, Wallahi, jo, gërbeti, po pjau kona ka pak. A o qështu? Pasha zotin, po jeni qërodit, mos i mësoni shta të rritë dalash, se pa pusho pas ka të rritë që të shumë. Moni, mësoni shta të rritë që do të me dosh vllavin, qysh me nimu vllavin, se a që në Kosovë nuk o që s'dojna me punu, po nuk po ka, Shka s'ko? s'ka punë, edhe rrugët e vogla, shtrajtësi e madhe, për që ta se ja ty, për se lypëm kurrë. 150.000 vene të punës Albin Baba i ka qenë për 4 vjetë. Aha. Albin Baba ja hongsha zemën, qëra, jeme, jeme vende djesë. Albin Baba ja hongsha dorën. Albin Baba ja hongsha zemrën. Albin Baba ja Bol, hongsha... bol, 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 pse? bol, bol, më sharrë, bol. A jeni krejt me Albinin? O, ja u hong, a? Që Martini për jashta. Krejt me Albin, po, krejt diaspora, jo veç këta. Vetë rrë drejt që ti me gjithat Albinin, ha. Anite, Pse? që shdo i thuhet, po, ai ma i ri se ti. Po, 3 vjet më i ri se unë, po. Qysh bo? Po ajo është baba e ti. Po ti, qysh për Albinit bo, babës vet, sa ka po zori, ka thonë, o bijë. A më gjua kolero, pa E i që pjesh mëre kështu? Pse më shka ki, shka ki mërë kundër babës ti. Shka ki mërë kundër babës. Nuk kam kur gjo kundër babës. Po shtë lulëzu Kosova. Që shi thuhet Albinit bob, edhe ngëni. Qifti si kë, ai s'ko faj. Tu e një qiftin e këtina, ish dojnë një ditë para zgjedhjev, e kum një me shta vesh, me shta sy e kum po thuni që sa qashtu. Ja u bëjke popullin, une, baba nuk vjen këtu pa mi pru nonat. Po ja, po keshni keshni, po qashtu theke. Ajo për me koj, nuk dalë theke këtu pa mi pru motra, pa mi pru holla, pa mi pru tezën. A je në veti ti? A, njeve që shta. Bimi një tha fëmin këtu, tha unë ja u këshyri fëmijt, tha se unë jam baba. A është ashtu? Qëre pa sabi. Unë e veç nuk jam konë në Kosovë. Krejt, krejt që mi pkej. Ja nuk shdrypi për aty, pa ja që krejt. O, nuk kesh në Kosovë, që ato ditë. Se pa ja shumë nonën Albinit se kisha lonë. O i gjohë. Ja, të dhe nuk. Ai kur kujdeset për krejt Kosovën, ai edhe për nonën tonin kujdeset, o i lup. Pas të morë gjolin në Zvicër, me e dhonë nonën Albinit dhe vliu. A? Po e ka mirë, o pa sabi. Vetë kur e ka marrë nonën këtë në Zvicër mas noni, ju kalzëm. Kur? A nonën e grus, çdo tre muj e merr, ka dy muj. S'ka faj se e me e mirë është. Ja, ja, nonën e grusë e marrë mi kqyr fëmijët pa sabi. Pse, a vde? Po se nëna jonë pi rreth, mi. Ti sa ka të. Ja, ma nuk i rreh, po nona jo nuk, a vëdin, pa sabi. Smunet e, nuk din nona jo ti e din, është pak si, a vëdin, ka shtajfit pak e. Ka, ka. A nonën e grusë e kam filiz, e kam të mirë. Ja, e shka, kam- ashtu, ashtu. A? Ja, qashtu, qështu me venët, kalzëm. Qashtu e bardhë, është. Halo, fluk, ti ko tej këtu. Se reni. A? Qysh, ja. Qysh, ja. E kam paly. Nonën e, nonën e grusë teme, kur u kon pas bibi vogël e kam paly për pas bib, po s'ja patën dhonë. S'ja patën dhonë se kjo thanë valla, djali pak se nes pasabane, tani kur u kon i vogël, shlepoj ke ka pak pas bib që shtu. Thoj ishin djali me të meta edhe e ka pas një zalla. Shi që që s'ma ka dhonë. Pse? Se isha dalë fare, për 20 vjetë. Sa të heq. Qështu këti, kë vëlla jam, si ka marrë pi dyne e ka rru dreqi, mos e të pa vetën. Ja, ja, mos, mos ta një zonin. Mos fol keq për Kur të kanë ardhë fëmija mas mbrami ti E po fëmija, fëmija mija ma të mirë në tokë Zvicrës. Oh. Gruaja jeme është ma mira në tokë Zvicrës mos habit. Po të kallzoj kështu. Ime. A zot të marr burr ma e zhymer. Jo ma dreq, ma majmun. Edhe një nëna nuk e bën. Për me ta pështjell shpijën, me ta bo hallako, O, shaja, mu, unë isha konë budall, unë isha konë tu ushqyer, tu punu, e ti shu poret në Kosovë, si ka arë manikja në Zvicër, rak, për dy muj ditë mi kam mësuar ene, rak, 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 tash të punë të mas mirë unë. As nuk qoj pare, mo, as nuk hargjoj pare për Kosovë, mo, me shata miqtë mi, zgat e zot, me gru teme, me fëmijët mi, zgat e zot, mi ka shetë zyt. Po, po gjanon, po. Apelini edhe ine. A nuk o për me kojta? Hiq shazët. A ani çka tha? Si e mora gru, më ka dhej, më ka dhej çfarë vllavi kam. Se dhe me kështë se ka një vllavin e vetë. Qërë me shka po të thonë? Ha. Kur fol mos kofsha. As një cent nuk ta do. Hiq. As një cent. E kom benzin tem. Edhe benzin e grus, bëllë në del. 240 euro. Shushan tu. Unë naft, naft për Mercedes nuk um dalin që tu. Ani? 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 Për Mercedes nuk um dalin naft 250. Qërë bocit, që më thëmë juve të rive, a më ngënë mirë, po vëlloj, me pak, me pak nështë. Ky milionat i ko, vetë a më në flamë rahat. Kredit të i këtu. Qërë bocit? Po du, me jau lonë një porosi juve të rive, a amaneta qysh doni, ndoshi më gënë, ndoshi më së më gëni, punë e juve jo. Ama e jemi është, mi ju thonë, kështu. Duni edhe respektoni nonën babën se e keni gjallë. Se pasha zotin keni mi lyp, kur desin po s'janë mu. Miq, si vllavi jem e baldes ka gjoni së dush, veç a jeni të fort. Nesër ju des gruja e merr një qetrën, apet baldes ka bëni edhe miq. A non bab edhe vlla, Sot e i kesh ku kom vllavi vlla e ki se ki zgjedh. Vllavin, motrën, ta bën nona, ta krijon Zoti, ti se zgjedh, qaj është. Tash a qillon hajlaz, a qillon i mirë, a qillon haram, si ka faj kërkush. Si ti? E ju një mu lut me thonë, o Zot udhëzoje. U lutu edhe ti për mu me më udhëzu Zoti. O Zot udhëzoje. Amin. O inshallah shta hoxhallar po bohen sebeb. Amin. Pasha Zoti i kam thonë. Inshallah edhe për ty. I kam thonë, i kam thonë. Thash po ta paguj, thash shko në umre, ja s'muj më shku, ja zhek, jo jam plak, jo asi. Ani nëse pa ca bi bile falo ka pak ka dish ashtu, nuk i jepet, nuk i jepet më fal. Shko bile gjymo marr burr. Ja valla po shkoj po pi kafe, s'muj me hingjë. Ti a folësh, po, ti, e ke kënus ti për vete. Pes vakte. Oh. Elhamdulillah, elhamdulillah. Ti kurit? Unë a? O, kur s'ku po? Unë në rrugë Zotit jam, Oh. që vetë hoxhën. I udhëzum jam në rrugë Zotit të ninu. Po! Po, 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 po. Qysh ja? Aha, të ninu natën. Kur të gjumë. A më së të katë ti mu? Qëre, ky e ka iblisin shtu i rejt. Shtu edhe e ka të madhe, e ka të më shumë që një 30 vjet e ka. S'ka kush që ja mosh mene. I kam thonë, për nëse rëga sa bi, që nga mu, nëse herë, eshedu en la ilahe illallah. Nëse, haj. Hajde mas me. Hajde bashkë me mua. Hajde, nëse, nëse, eshedu en la ilahe illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Hajde, nëse. Eshhedu en la ilahe illallah. Ve eshedu en Muhammed abduhu dhe Rasulullah. Wa eshhedu enne Muhammeden abduhu wa rasuluhu. Qështu për pasabiba, fesha qështu zohet njerë. E të me njera. Qështu për A pasabiba. të shka të thonë kë? I kish pas thonë një herë e vlodi babës, hajde babë ti kallzoj me isht. Ka e. Edhe ti të më Po për të mirë tome e kam bre. Ani. A po shkon, a po shkon, ngo. Ha. A po shkon në Qabe, që krejt çtu po mbledhme. A jeni dakord mi mbledh krejt pare çtu e me shu në Qabe, ha? A i mbledh të tonë ka 5 euro mi shit çtu. Ka sa? Ka 5 euro. Jo. Ti bojna 5000 euro pas abib, sot. Ja, ja. Ha? Ja, ka pesë, më vynë edhe për vetin e sen. Do të me ble bakshisha kur të vinë e kuj. Sa, është 6000 euro, sa është haxhi pas abib? Për si vjetë ma u kry. A? U mosh numri. Ja, ja, ti mbledh, a që mbledhen për ta shojnë në haxh por zot. Për vitin tjetër. A jeni dakord? Ha? Ti e shumë ke qu mu. Unë e dëshmoj që Mu ja. Mu ja. Xhabib, Ky ka ky ka shku në Dubai. Ja, ja. Me paret haxhit ky shkon në Dubai. Po jam ka du m'ja dhonë hoxhën me veti me shku me ta. O, hoxhë. Je mu je, tu ka pështjel. Biba s'ka shku kurrë. Hoxhë. Nga. Ai po, ai po, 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 shkojmë në përshim dika. Që këshërë. Që këshërë. Po, po, nga. Për si vjetë o fjolla se u mush numri. Për vitin tjetër, po, kismet. Po, unë ju shti paren. Unë e fuli, unë ju shti paren, po. E, ashtu po. Po, baba ki. Ani, të bëni pra 10.000 euro po bëjke. Ja 10.000, nuk kushton 10.000. Po, po, më hyni edhe me veti me monë një. E që, po të mbledhëshim 10.000 euro. Ha. Qëta është, për shembull, për një orë, çdo të mundja me të mbledh 10.000 euro. Po. Kur i ka dhonë kushtrimi, i ka dhonë një gjysë milioni çto për xhami, A, një e zoti është përmbledh. një gjysë milioni herë tjetër. Ja ashtu bereqetin, po? Edhe kur bëhen 10 minuta të mbledhim çto 10.000 euro. Shka pan me to? Për si vjetën? Po. Shkrim për shim Dubai. Allahu të zoft. Amin. Amin edhe ty. Hej, ma bëni halal se s'po du me zgjat ma shumë se tani këta hoxhallarët edhe kanë hongër shumë. Edhe i mungon mishi, tutna tani s'muj mi u kallzu, mi u mujt vajzë. A u morën vesh ka thash ma herët? Mësoni fëmijën ma shpesh mi pru në Kosovë. Mos i mësoni mu bo Zvicran. Se vallahi dikur keni me u pishman tani që vëlla jam. I lut me orë në shtëpi si vi fëmija. I shkojnë në Spanjë, në Dubai, ka mos. Se herët si ke mësu. I ke shti me thonë mingja s'ban për mu. Jo nena s'ban, jo babgjyshi s'ban, jo ane jo këne sot, as ty nuk dojnë. Shoqër se nuk, shoqër se nuk njohin këta së korone. Që veç një javë ditë me bu me të lanë qëtu. Ha? I falimenton të tonë, so Begjet Pacollin për një javë ditë ta falimenton Bacabit me qafë ta garantoj. Shko se unë kam kam me nejt namaz natë, e ti Aj, ku kono. Ti ja? natën e mirë boshi për me e kalofshi sa ma mirë. A ne bëni halal, se nashta kena mujt me gabu për njerëz jena, kena mujt me shkretu në i llaf në sen, kena mujt me prek dikon, po në fund ja lypi halallin emën tem edhe në emën të atina pisit tem, na i bëni halal e juve që i bo sebeb me bo këtë iftar, Zoti ju shpërbleft e ja u shtuf bereqetin, e inshallah ja u zën fëmin e ju bohen të mirë, musliman t'omël, të butë, e të hajshëm, e të bereqetshëm për familjet e ju edhe për krejt shtetin e Kosovës. Selam aleikum, Allahu ju rujti ju shpërbleft, ma bën halal se nashta pak e zgata. Kur del këtu hoxha Fidaim, kallzoj se s'ponim, ka të shkoj në komi unë gjnat, nuk kom e lonë më tut, për reklamë. Mashallah. Zoti shpërbleft me Xhebib edhe Martini për këto momente relaksuese që na i dhanë. Tash ashtu siç e lajmëruam, do thirret ezani, do të falet jacia dhe kom një lajm të mirë e vendosëm me hoxhallarët që teraviat t'i falim 8 reqat. Mirë po me kusht, mos me dal kërkush. Si të del njoni, atër pi 20 i bojna 40. Kështu që ma mirë mos me dal, pastaj pas teravive inshallah do të vim edhe një herë këtu dhe do të jetë përfundimi i kësaj tubimi dhe i tribuna khitamuhu misk, do të thotë përfundimi me parfum, me parfum miski, do ta kemi inshallah hoxhën e nderuar pas teravis që të na freskoj me disa ligjërata dhe me disa fjalë të mira. Zoti ju shpërbleft. Këtu pranë meje është edhe shumë i dashuri humoristi i mirënjohur, sidomos për diasporën Mixhabib. Mixhabib, faleminderit që ndave kohë për neve, qysh po kalon? Faleminderit për juve, mirë, mirë, alhamdulillah, mirë. Çfarë ndjenjë është këtu për me për me prezantu në për këto tubimet, në për këto iftaret e diasporës, ku këtu në fakt është aspekti fetar, është aspekti kombëtar, gjitha. Është ndjenjë e veçantë për dallim prej Kosovës, sa aty mo jem qaty. E këtu kur na ftojnë, është ndjenjë e veçantë për shkak se diaspora është ajo e cila e mon Kosovën, e mon neve, me një farë mënyrë apo tjetër, gati gati thuja buxheti më i madh është prej diasporës se sa prej shtetit tonë. Kështu që sa herë të na ftojnë nëpër tribuna ose nëpër iftare, nëpër tubime si kjo e sontit, na nihemi shumë mirë dhe nihemi shumë privilegjuar që na ftojnë faleminderit shumë për të. Jena këtu me krahun e djathtë, përndryshe me vllanë e Mixhës Bibi, i cili është në diasporë dhe i çon pare, edhe me të vërtetë e mbajtë një atmosferë të ngrohtë edhe e, shumë gazmore. Po flasim pak me to, si po kalon i nderuar. Mas pari, faleminderit për juve që. jeni angazhu jashtëzakonisht shumë, e keni bo edhe ma madhështor këtë vend, edhe faleminderit për krejt të organizatorëve që u ka një mbrëmje e paharrueshme, gjithmonë kur mbledhesh me shqiptar, kur mbledhesh me njerëz të mirë, me njerëz devotshëm, është kënaqësi, është gjëja më e mira që ndodh. Një farë forme, ju arrini për me kuptu atë brendësinë e diasporës, pra se si ata ndihen gjithmonë në sakrificë, gjithmonë të punu, si është kur dilni edhe jeni në skenë edhe fjalë që i thoni, realisht depërtojnë direkt tek ta. Kjo vrejet mas shumë të edhe u pa përmes duartrokitjeve, përmes buzëqeshjeve tyne. Qyre, është fatkeqësisht janë bo shumë, do të tash pi krejt të një zona, po do të më thonë fatkeqësisht, në një farë forme na ja kena pa harin diasporës, na kena bo shpia, kena bo pasuni, kena kriju familje, po në një farë forme është edhe e dhimshme kur gjonë që ka shumë shqiptar, në vend se krejt qëta shqiptar, me dhonë kontributin e vetë, me dhonë vendlindje, fatkeqësisht e hapin kontributin e vetë në një vend tjetër. Na gëzohemi që na presin mirë, na gëzohemi që fjalët tona kanë rëndësi te ata, na gëzohemi që ndikojmë sa do pak me jau kthy buzëqeshjen, po nashta fuqia ma e madhe ma i shkon edhe puna ma e madhe ma mira i shkon që qëta shqiptar devotshëm edhe qëta shqiptar të suksesshëm me konë në Kosovë, i kishim bo Kosovën në Zvicër.